Na duhet një president normal. Monika Kryemadhi del në mbrojtje bashkëshortit të saj dhe i përgjigjet Ramës. Kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi ka komentuar deklaratën e kryeministrit Rama, i cili është shprehur se Shqipërisi duhet një president normal, ndryshe nga Ilir Meta. Sipas saj, Rama ka humbur çdo betejë përballë Metës në këto 20 vite, qoftë ligjore apo politike, teksa shtoi se Meta është i vetmi politikan që ka dhënë dorëheqjen kur është akuzuar dhe i ka shkuar çështjes deri në fund. Ai u shpreh se të vetmet fitore të Ramës janë ato kur ka joshur Ilir Metën. Tashmë më shumë e dëgjoj dhe e shikoj si Barsa Letaxhi, pasi është bërë një showman që bën humor. Normal që Rama i ka humbur gjitha betejat me Metën, qoftë ligjore, por edhe politike. Edi Rama, në të gjithë jetën e tij politike, 20 vjeçare, i ka humbur betejat me Metën. Gjithmonë ka fituar vetëm kur ka joshur Ilir Metën. Po e filloi me videon e famshme të Dritan Priftit. Ilir Meta ka fituar 5-0 në gjykatën e lartë, me gjyqtarët që e kanë fituar vetingun duke filluar nga Ardian Forani. Është i vetmi politikan që ta dorëheqën dhe i shkoi deri në fund në themel çështjes, tha Kryemadhi.